Përshëndetje njerëz, kjo vlog jam e parë kena ardhme në shok temin, dojna me përshku pak. Nuk i dija nëzojna pesh, po dojna me këqyr tash pja u ka zhe dhe venin që shosh vala sëpera për shanë zhjetë e pa. Më ra pak dili, e jam të nëshet një nënsi, si kër gijja. I bëj në nënin, që bëni ti? Chica, que tá rico,
Si që përshëni për shkolla pak ku nuk ka peshk shqipe, nuk e di që au bëk shto. Zakonisht në verë ose në pranë verë që atërë kam zonë shumë peshk që në qitë vend, po tash jam lidhë dishka shotat, ja kam kojtë nonën. Po që me bata është tja qina në në peshku, tja qini se s'ka gjapë i peshkët, ajdi, ajdi, it's qina në në. Ajdi, që, se shkum, kalof shimin, ajdi. You call me the freak of the farm, you feel like a bad boy.